Amnestia penale dhe drejtia e amnestimit të korruptuarve subjekt të SPAK-ut përplasën për të disa të herë në distancë ministrin e drejtësisë Ulsi Manjën me kreun e PD Lulzim Bashën. Është një nga ligjet më qëllimira që janë miratuar në atë parlament. Asgjë më pak se një atentat kundër reformës në drejtësi. Nuk është bërë me eksploziv, nuk është bërë me karikator, por është bërë në mënyrën më të rrezikshme, me një akt politik ku për fat keq gjenden dhe vota deputetësh që ndodhen aty me mandat opozitari. Manja e fton Bashën që përgjigjet i marrë në interpelancën e kërkuar nga vetë kryedemokrati. Për të gjitha dilemat dhe pyetjet për amnistinë, ne ende më kanë kërkuar në interpelancë dhe atje do t'i marrin të gjitha përgjigjet. Pak minuta më vonë Pasha e sfidoi. Tani ky zotria pse shkon dhe bën hipokrizi tek SPAK-u dhe ju thot luftoni korrupsionin, kur ka liruar të korruptuarit në një pazar të ndyrë dhe në qofse e paskëm gabim unë, pse do të pres deri te ende ky? Por debati politik për drejtësin duke se nuk do të marrë fund me amnistin, SPAK do të përplaset sërish tek kuvendi për 84 votat për propozimin e Altin Dumanit që prokurorve të posaçëm t'u jepet mundësia e rikandidimit pas përfundimit të mandatit 9-vjeçar. Në këtë pikë, Manja e Basha duket se kanë qasje të njëjtë. Pa diskutim që unë jam krahun e prokurorëve. Kur të shtrohet ky diskutim për majorancën, sigurisht do kemi edhe një qëndrim, sepse ju e dini që kushtetuta kërkon një vullnet më të gjerë se sa të majorancës. Nëse kanë vullnet të ndryshojnë mandatin e prokurorit, ne jemi tërsisht të hapur. Ta bëjmë këtë. Kryedemokrati njoftoi se do t'i drejtohet ndërkombëtarve lidhur me lëvizjet e rinisura në kuvend nga grupi i punës për reformën në drejtësi, për t'i qartësuar se PD është jashtë këtyre lëvizjeve. Ne komunikojmë zyrtarisht Opdatit dhe Euralius që Partia Demokratike është jashtë i procesit.